Këtë aksion po e cilësoni se jo në kohë të duhur, por ndërkohë ky aksion i policisë vjen edhe disa ditë pas një takimi tjetër të dështuar në Bruxelles për çështjen e dinarit, zoti Hoxha. Po shiko, mos koordinimi u po, po shien pasojat e mos koordinimit, pra kishin po thuaj se punë të kryer antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës para pak ditësh. Kështu që me një mos koordinim ne humbëm këtë rast paktën për një periudhë pa të shkurtër, sepse kam bindjen që do të organizohet një samit i jashtëzakonshëm. Por me përsëritjen e këtyre veprimeve, të cilat po e potencoj, po cilësohen, po nga këta partnerë ndërkombëtarë, cilët do të vendosin për pranimin ose jo të Kosovës, jo vetëm në Këshillin e Evropës, por edhe në organizata të tjera ndërkombëtare, atëherë kjo mund të rrezikoj antarësimin e Kosovës këtu. Dhe kjo do të jetë më rrezikshme ndoshta, po e them, se sa një veprim në kohë më i hershëm për mbylljen e një operatori po që ilegal, edhe pse nuk do duhet kishin vend as një operator ilegal në as një shtet botës, sepse prandaj ekzistojnë shtetet, prandaj ekzistojnë korniza kushtetuese, aktet ligjore dhe nënligjore për të fut në kornizë të funksionimit normal dhe legal çdo veprimtari brenda shtetit. Por që megjithatë shteti i Kosovës ka pranuar dialogun me Republikën e Serbisë për të normalizuar marrëveshjet dhe për të arritur në fund njohja edhe formale mes dy shteteve, prandaj duhet që të koordinohemi sepse arbitri i cili po i arbitron këto negociata janë është BE-ja si lehtësues në shtetje të shteteve të bashkuara të Amerikës. Prandaj, nuk guxojmë ne të sillemi kur kemi nevoj për partnerët ndërkombëtarë të kërkojmë ndihmën e tyre dhe pastaj t'ju tregojmë që ne jemi vend sovran. Sepse shëbat e din që jemi vend sovran, sepse ata së bashku me lëvizjen paqësore, së bashku me lëvizjen UÇK-s, e shlirun këtë vend, e shpallën shtetin, po e ndërtojmë bashkarisht, prandaj, duhet t'i kursejmë nga këto formalizmat dhe sqarimin e shtetit sovran, sepse ata janë vetëdijshëm për sovranitetin tonë dhe po e potencojnë fatmirësisht çdo ditë dhe përveç vërejtjeve që i marëm sot, do një jam i lumtur që dëgjova zotin Escobari, cili tha që ne do t'a mbrojmë çdo herë pavarësinë dhe sovranitetin e Kosovës dhe miqësia mes SHBA-s dhe Kosovës është miqësi mes dy popujve. Pavarësisht që në momentin aktual të jo gjithëherë kemi hasur në mirëkuptimin e qeverisë, por miqësia mes dy popujve do të vazhdojë dhe do të jemi garantues të sovranitetit. Pra, edhe në këto situata kur ne po i vendosim në situatë ndoshta të palakmueshme, ata po na mbrojnë. Prandaj unë kujtoj se duhet të jemi shumë kujdesëm si shtet sepse ka zhvillime shumë të mëdha në arenën ndërkombëtare, saqë mund dalim nga rendi dhe pastaj presi me dekada ndoshta për të na trajtuar dikush. Po si e pa të reagimin e KFOR-it, ku është kërkuar koordinim dhe konsultime paraprake për çdo aksion të institucioneve të Kosovës?